Vila me vlerë miliona euro në Australi, Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Transaksione miliona euro, pallate, ndërtesa, magazina, apartamente, karburante, prona, fabrika, biznese, kapje të tregut të farmaceutikës, makina luksoze e të tjerë. Kjo është vetëm një pjesë e pasurisë të dyshim të Tom Doshit me vlerë 10 milion euro. Dyshimet janë të forta se baza e kësaj pasurie janë pastrimi i parave të pista, trafiqet, korrupsioni, shantazhi dhe skemat mashtruese. Nuk është rastësi që SBA-te e kanë futur Tom Doshin që në vitin 2018 në listën e zez për korrupsion madhor dhe shkelje të drejtave të njeriut. 7 vite më parë Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurisë dhe Konfliktit të Interesave referoi një dosje në prokurori për Tom Doshin ku e akuzonte se kishte fshehur të paktën 23 milion euro pasuri. Në këtë dosje të prokurorisë së përgjithshme ishte Adriatic Lala, sot i dënuar, po për fshehje pasurie dhe pjesë e listës së zezë të SBA-ve. Lala dhe varësit e tij mbyllën dosjen e pasurisë së Tom Doshit pa bërë një hetim të thelluar për origjinën dhe pastrimin e dyshuar të parave në Australi. Besohet se për të mbyllur dosjen Doshi ka hedhur disa milion euro. Tashmë SBA ka një arsye të shumë fisht për të nisur një hetim dhe për të zbuluar të vërtetën e pasurisë së Tom Doshit. Së pari Tom Doshi është subjekti SBA si ish deputet, së dyti SBA-te kanë shpallur non grata si të korruptuar. Së treti Tom Doshi ka futur duart në buxhetin e shtetit duke marrë çdo vit miliona euro në shëndetësi përmes Profarma dhe kompanisë Aldosh. Së katërti me parat që merr në buxhetin e shtetit, blen vota dhe i bën presion dhe shantazh Edi Ramës me mandate deputetësh, me qëllim që Rama të mbaj hapur për Doshin grykën e thesit të buxhetit të shtetit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.